ka ka patur më shumë ndikim në ose në këshillat flas këtu profesionale në karrierën tuaj burrat koleg apo grat kolega? Për mua kam pasur të njëjtën peshë specifike sa burrat edhe grat, për shembull. Bisedat që kam bërë me Ritën, janë biseda që janë në gjithë rrugtimin tonë. Kemi filluar që vajza dhe tani po bëjmë, unë jam bërë gjyshe, po, Rita do shkoj drejt saj. Dhe në janë ca biseda, është një regjistër që është shumë specifik për gratë, dhe është një regjistër që është shumë specifik për burrat. Ndërkohë që miqt më të mirë, për te mikeshave, janë burrat se janë shumë besnik, dhe kur të japin këshillën, ta japin me një qasje për të qenë e përsosur në syt e vendimarjes së mashkullit. Janë pak xheloz burrat, pra një misi me djalë vajzë, djemt janë më pak xheloz dhe janë pak më të drejtë. Kurse dy vajza janë pak, ndoshta mund të ekzistojë pak xhelozia. Unë jam mama djali, por jam dhe gjyshe goce. Dhe mendoj që në të gjitha raportet, nuk është se janë më pak qelos se je grua apo se je, mendoj unë, se je vajzë. Jo, është pak më kollajsh me një marrëdhënie, mes një djali dhe një vajze. Ka një lloj kimie pozitive në miqësisë, dhe miqësia është element kimik dhe është element standard intelekti. Dhe kur një mashkull që mund t'jetë, e shikon ka një vështrim tjetër nga një femër, të hynë në rezonancë, ti je shumë e realizuar. Për shembull, miku jon Latifi, që nuk e kemi këtu, ka qenë jo vetëm partneri Ritës, po ka qenë miku im më i mirë. Ka qenë realisht miku im më i mirë që kur konfidonim situata apo qoftë edhe probleme politike që diskutoja, merrja një qasje.